çfarë është esencialiteti, çfarë është ajo që duhet bëjmë. Dalim nga të gjitha gjërat e kota. Të futemi thellë ku në mjaltin e Kuranit, çfarë thotë? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tha jo krijoi madhi Zot, kështu thot Kurani. Krijoi madhi Zot jetën edhe vdekjen. Kaq është njeriu në këtë botë. Pastaj vazhdon ke stacioni tjetër. Në këtë botë ka i ditë që lind edhe i ditë që vdes. Për çfarë? I madhi Zot, për çfarë linda? Njerëzit që janë jashtë xhamisë vetëm bëjnë një pyetje. Qa qëllimi kënë këtë botë? Për këtheje islamin racional. Thuj tjetërit, sa i thot, a, shkon në gjami, besimtar, qëtë qëllë besimi, lej këto se këto i thuti janë cëja. Dalim pak e aja, ti, i e njeri, po thotej. I ke gjitha organet e trupit përsosme, a kanë qëllim ato, gjitha kanë qëllim. Veshja që e ke vesh, çdo veshje që ke bërë, a e ka i qëllim, po e ka i qëllim. Pashtë madhin Zot i thuti, çdo gjë në këtë tokë që është zbulun nga shkencëtarët, e dukshme apo e padukshme, a ka në gjë kotë që se ka si qëllim, jo çdo gjë ka qëllimin e vetë. Pashtë madhin Allah i thuti me merak të them, a çdo gjë e ka i qëllim dhe veshja që ke vesh, e ti se ke kur farë qëllimi si lësh kotë në për tokë, s'shkon. Nuk ka logikë. Prenda islami është shamat, është logikë e pastër, çdo gjë e ka i qëllim, ti që e krijesa më e lartë të tokës, ti që e ke pa qëllim farë. Po nuk shko më stonon, nges logika në mes, nuk shko më deri në fund, ngeli çal në kuptim, nuk e kupton dot pse jeton këtë botë. Kurani e thot, kush është qëllimi? Qëllimi më i madh i qofshim falt madh i Zot. Qëllimi më i madh për cilin u krijove, se ti nuk ke organi trupit tënd. Organet e trupit tënd janë funksionin tënd. Ti nuk je djel që rezaton të bjen dritën ty për tjetu. Ti nuk je as hën me fazat e saj që orienton. Ti nuk je as deti as oqeani. Ti nuk je as trëndafili ma aromën e mirë. Ti nuk je as yjet që rezatojnë. Je më lartë se sa ato. Për çfarë je ti? Kush je ti në të vërtet? Të du të mja dhëmë njerëzve. Kjo është shpjegimi as. Ti çfarë je? Ty të shdonë shansi i madhë. Ta njo është sundjusin e madhë. Gjithësis të afro është ka i me veprat mira. Tjerat janë kotë. Lej mua betet. A, kemi njëllë pa lek të ko. Ke pas gjithë mua bete skema si do bëjmë lek, si do bëjmë i të pasur, të kemi makinë të fundit. Ska mi vilë, po vila do i pishin. Të kemi i qikë pushtet, të lo bëjmë për këtë, po kjo tender na umbi. I ke pa, këto janë mjetët të saj bote. Orë, ti si e kriju për këtë, ti e më i madhë se leku, ti e më i madhë se djeli, ti e më i madhë se hëna, ti e më i madhë se fama, ti e më i madhë se sa pushtetit, ti e më i madhë se gjithka. Kuptoje këtë pashat madhin Zot, kjo është mjalti dhe esenca e fesë islame, e Kurani, kjo është orientimi hyjnor, gjallë, ndriqo. Njeriu është krijesa më e lartë. Kjo krijesë ka që lartë që është që jemi ne, çdo gjë është në shtru neve, çfarë kemi në filozofi? Është dhënë shansi madhë më unjof me lema këto të vogla, këto janë mjetet vogla, i shala Zot i bjen dhe i pasuron gjithë mësimant e botës, i shala gjithë se cilin nga mësimant e botës, ka nga $1 miliard i ka në djathën e vetë, a dy sa të dosë, për nuk është kjo qëllimi, nuk është kjo, ne themi, la ilaha illallah, nuk ka Zot tjetër, përveç Zotit qejve, kjo është themeli Zotit qejve dhe tokës, nuk themi ne nuk ka Zot tjetër përveç lekut. A Zot tjetër përveç pushtetit, a Zot tjetër përveç famës, a Zot tjetër përveç unë dhe s'ka tjetër. Jo, këtë janë vogëlësira njerëzore kur skuptohet hyjnorja. Është qëllimi jon për ta njoft madhin Zot, për t'u afruar ke ai me veprat mira. Prandaj jeti që përmenda është e krijoi jetën edhe vdekjen për t'u parë kush është më vepër mirë.